Pas më shumë se 3 javësh nga deklarata e tij, kryeprokurori i vendit Adriatic Lalla turbullon sërish opinionin publik duke pohuar ekzistencën e një liste me kandidat me rekorde kriminale. Por edhe kësaj here prokurori i përgjithshëm u shpreh i pafuqishëm për të ndaluar pjesëmarrjen e tyre në zgjedhje, ndërsa nuk pranoi të bëjë publike këtë listë. Lidhur me përfshirjen e këtyre individëve në procesin zgjedhor si kandidat, ne kemi dhënë përgjigjen e kërkuar gjithë institucioneve shtetërore. Tashmë, ligji penal nuk pengon individët që të kandidojnë si subjektën të procesit zgjedhor. Mendoj se me procesin e tashmë të nisur nga ligjvënësi, nga politika shqiptare, për dekriminalizimin e politikës, dhe ky problem ligjor do të marrë në zgjidhjen e duhur. Ka emra konkret? Po tjetër që ka emra konkret, të cilët janë bërë publik sipas kërkesave të kërkuar nga institucionet përkatëse. Mendoj se nuk është rasti sot të ditë për shtatshme. Këto deklarata kryeprokurori i bëri teksa zhvilloi një takim në prokurorinë e Tiranës dhe shpjegoi se prokuroritë në të gjithë vendin kanë marrë direktiva për të ndjekur procesin zgjedhor.